Fëvritet e moshuara në Greqi arestohet një shqiptare e dinte që kishte para në shtëpin e 84 vjeçares. Një grua nga Shqipëria është akuzuar për vrasjen e një të moshuare në 12 tetor në Kamena Vourla, Greqi. Sipas informacioneve, gruaja ishte e afërt me 84 vjeçaren dhe e dinte se në shtëpinë të moshuarës kishte para. Autoritetet u njoftuan në 12 tetor nga kushuriri një të moshuar i cili kishte humbur kontaktet me 84 vjeçaren prej më shumë se 24 orësh. Kur oficerët mritën në shtëpi zbuluan se dera ishte hapur, por nuk kishte thyerje. Jo shumë larg derës, 84 vjeçaria u gjetë vrarë, ndërsa pranë saj kishte njolla gjaku dhe gjurmë këpucës. Megjithatë u konstatua se nuk kishte shenja përleshje. Pas hetimeve u konstatua se 84 vjeçaria kishte marrë një plagë në shpinë nga një objekt impret. Mediat greke kanë bërë të ditur edhe identitetin e shqiptares së arrestuar.